Tem dite, natyrisht në edicionet informative, prestigjioze ndërkombëtare vijon betet ekonomia dhe 2012 parashikimet për të, qoftë në sektorin politik, shihen në dritën e zhvillimeve të ardhshme ekonomike. Presim një agjendë shumë të ngjeshur edhe në korrespondencën me Risa Zykajnë më tregoi se si krerët më të lartë të eurozonës që nga janari vijojnë me një agjendë shumë gjendur takimesh. Në datën 9 janar Merkel-Sarkozy për të vijuar 23 janar Monti Sarkozy dhe Merkel e për të përvijuar në 30 janar një takim të rëndësishëm të Këshillit të Europës për diskutuar për çështjen e borxheve sovrane dhe politikave të tjera në kuadër të ndryshimit të Traktatit të Lisbonës për aplikimin e Unionit të Ardhshëm Fiskal, i cili do të kërkonte marrjen e masave automatike ndaj vendeve që nuk respektojnë kriteret e vendosura në krye të herës. E pra ekonomia eurozonës e natyrisht Shqipëria, si një vend i cili ndikohet për shkak të marrëdhënieve tregtare, për shkak të numrit të madh të migrantëve, përbën një temë dite edhe në edicionet tona informative. Për diskutuar në lidhje me këtë, në studio kam nderin dhe kënaqësinë kemi antarin e Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë, drejtorin e Shkollës Doktoriale në Universitetin Evropian të Tiranës, një ndër ekspertët më të mirë të ekonomisë dhe financave në vend, zotin Adrian Civici. Zoti Civici, faleminderit që pranuat ftesën. Është takimi ynë i parë për 2012-ën. Një takim në cilin përfitojnë nga rasti t'ju uroj vitin 2012, por nga ana tjetër që vjen pikërisht në dritën e zhvillimeve të pritshme të eurozonës. Si parashikohet kjo 2012? Në fakt, diskutimet për 2012-ën kanë filluar vite përpara me idenë katastrofës që mund të ndodhi, por me sa duket përtej këtyre parashikimeve, ekonomia dhe financa duket që janë më afër këtij lloji parashikimi, por jo vetëm për rëndësinë që paraqesin, po dhe për problematikën shumë ngarkuar dhe me shumë pikë pyetje që ka Bashkimi Evropian, ekonomia dhe financat e tij, në mënyrë të veçantë euro dhe eurozona, me në krye problemin më të rëndësishëm që është çështja e borxhit sovran. Nga ky këndvështrim, sfidat për 2012 janë shumë të mëdha për dy arsye kryesore. Së pari për vetë problemet që duhet të zgjidhin për situatën që tashmë është e krahasueshme me depresionin e madh të pothuajse e krahasueshme me depresionin e madh të 1929-32-shit. Dhe nga ana tjetër kjo situatë kaq e ngarkuar dhe kaq problematike kërkon dhe marrjen e shumë vendimeve, po kaq të rëndësishme dhe po kaq problematike. Pra kemi paralelisht një vit ku duhet të ndërthuret jo vetëm përballimi këtyre problemeve, po marrja e disa vendimeve që në thelbin e tyre janë dhe vendime të reja të paparashikuara më parë. Pra duhet të reaguar, nuk ka më kohë për plane. Duhet të reaguar, por duhet të reaguar shpejt dhe me vendosmëri. Jo vetëm brenda mjedisit politik apo bankar apo financiar europian, por përgjithsisht në gjithë mjediset më të rëndësishme të botës, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara, Rusia, Kina, Brazili, institucione ndërkombëtare si Banka Botërore, FMN-ja apo edhe Organizata e Kombeve të Bashkuara, vazhdimisht të gjithë, direkt ose indirekt, po i bëjnë një presion Europës për të marrë ato vendime, ndoshta dhe ekstreme dhe urgjente që duhet marrë. Pra, çdo ditë që kalon është një lloj investimi negativ nëse nuk merret një vendim i rëndësishëm. Problemi qëndron në faktin që nga takimi i fundit i dhjetorit i liderëve kryesorë europianë, në cilën u vendos krijimi i unionit fiskal dhe aplikimi i sistemeve automatik në rastin e shkeljes së kritereve të përbashkëta, siç ndodhi me Italinë dhe Greqinë, rasti më i freskët, nuk ka asnjë zhvillim. Pra akoma nuk po shihet të aplikohet kjo gjë. Trëmbi pak qëndrimi i Britanisë së Madhe që vuri veton kundra kësaj. E shihni këtë si një ndër nismat kryesore që mund të shpëtojë një Europë e cila ka krizë borxhesh, por nga ana tjetër i kërkojnë masa të jashtëzakonshme shtrënguese. Natyrisht që vendimi që u mor në samitin e Brukselit muaj dhjetor ishte disi qetësues për faktin që u arrit një mirë kuptim për të marrë një vendim i tillë. Pra, përtej mosmarrveshjeve me Anglinë, cilët tashmë janë të qarta, Anglia kërkon një Europë kryesisht një treg të përbashkët europian, i cili është më brenda interesit të saj dhe nuk do që t'ja nënshtrojë interesat e saj financiare dhe monetare, eurozonës dhe euros. Por me sa duket, deklaratat e përbashkëta mas samitit Brukselit, qoftë nga ana e kryeministrit Cameron apo nga ana e liderëve të Bashkimit Evropian, kanë qenë më qetësuese dhe më parafruese, duke treguar që pozicioni i ndarës nuk është ekstrem, po të dy palët po kërkojnë një diçka për tu afruar ose të paktën për mos e penguar njëri tjetrin në ato zhvillimet afatgjata. Dhe vendimi që u mor, përtej parimit që disiplina fiskale do ishte e ardhme e pa diskutueshme e vendet të Bashkimit Evropian, që uniteti monetar duhet të ishte real dhe jo thjesht në letër ose imagjinar dhe i pa respektueshëm apo i pa sanksionueshëm siç ndodhi disa raste të tjera, dhe gjitha këto të çojnë në një modifikim të domosdoshëm të disa nga traktateve të bazë të funksionimit të Bashkimit Evropian ose traktatit të Lisbonës, disa elemente të tij, që nuk janë thjesht modifikime, por është një ndryshim rrënjësor i mënyrës se si do rindërtohet
Eurozona dhe Bashkimi Evropian në të ardhmen për t'u përgjigjur këtyre sfidave. Mbi gjitha për të mos u përsëritur edhe një herë kjo që ndodhi, është ku i ajo që është më e rëndësishme dhe evidentohet është që mas shumë diskutimeve që u bën për muaj të tërë, pse ndodhi Greqia, pse ndodhi kriza në Itali, në Spanjë, Portugali, në Irlandë, çfarë ndodh me bankat europiane apo dhe gjermane që mund të humbin vlerësimin 3A që kanë pasur deri tani dhe shumë gjëra tjerë. Dhe pritet një vlerësim shumë shpejt. I tyre më në fund të paktën u arrit kuptoj se ku qëndronte problemi vërtet. Dhe kjo nuk është pak, sepse dihet serioziteti dhe cilësia që ka politika europiane për të zgjidhur problemet ku lindin dhe tashmë 2012 duket që do jetë periudha kur Europa po shkon drejt gjetjes atyre zgjidhjeve. Natyrisht nuk është kollaj, sepse një pjesë e vendimeve që duhet merren cënojnë sovranitetin e vendeve, sidomos në fushën monetare, në fushën fiskale, në fushën buxhetore apo në shumë elemente të tjerë, gjë që deri tani duke pas parasysh traditën e këtyre vendeve nuk është aq kollaj për ta pranuar me njëherë, por gjithsesi për ta përfunduar këtë lloj arsyetimi, vendimi u laq brenda muajit mars, të gjitha vendet e Bashkimit Evropian dhe në mënyrë të veçantë parlamentet e Eurozonës duhet të miratojnë këto ndryshime që u parashikuan në samitin e dhjetorit në Bruksel. Dhe me sa duket, duke filluar që në ditët në vazhdim, kalendari është aq i ngjeshur sa deri në fund marsit, me siguri që këto vendime duhet miratohen, sepse në rast të kundërt të gjithë janë të ndërgjegjshëm që kosto e mos miratimit të tyre është shumë e rëndë, jo vetëm për Bashkimin Evropian, jo vetëm për Eurozonën, por për gjithë ekonominë botërore. Po të referohesh dhe vlerësimit fundit të Christine Lagarde, drejtuesës së FMN-s, gjatë më pesimiste krahasuar me liderat europian. Ishte në Johannesburg, të Afrikës Jugut, bile edhe për Afrikën, tha që ju duhet keni kujdes nga ndikimet që mund të ketë kriza në zonën euro. Provuan me monedhën e tyre, ju zhvlerësua 23%. Në këtë sens, me sa duket e smura më e rëndë në ekonominë botërore për vitin 2012, që ka nevojë edhe për një kur shumë drastike për të shëruar, është Europa, ekonomia dhe financat e saj. Rrezikon monedha e përbashkët europiane daljen nga qarkullimi e para, do të thënë rreziku avion të jetë potencial për 2012-ën dhe vetë zona euro. Kjo është një nga pyetjet që mundon sot e vetëm ekspertët, por dhe politikanët dhe institucionet, me sa duket përgjigja që po kristalizohet gjithnjë më tepër është që shpërbërja e zonës euro apo humbja e euro si monedë, dalja së nga qarkullimi, po bëhet gjithnjë më hipotetike, pra nuk duket aq e afërt ose aq e mundshme sa është diskutohej disa muaj më parë. Edhe kjo për faktin e thjeshtë, sepse të gjithë kanë kuptuar që euro ishte në një farë mënyrë lajmëtarja e asaj që po ndodhte me ekonominë dhe financat europiane. Dhe po t'i referohemi një shprehje, nuk mund të vritet lajmëtari për mesazhin që sjell, sepse në fundit ai sjell një mesazh nga diku tjetër. Burimi është diku tjetër. Të thyesh termometrin në përpjekje për të ulur temperaturën. Në këtë pikpamje edhe tashmë të gjithë kanë qartë që nuk është euro faktori kryesor i rrezikut ose aq më pak shkaktarja e kësaj situate, por euro reflekton ato që po ndodh me të gjithë ekonomitë dhe financat e vendeve europiane. Parë në këtë këndvështrim, miratimi i rregullit të ardh buxhetor, miratimi i disiplinës fiskale dhe mbi të gjitha miratimi i sanksioneve automatike për gjithë vendet që shkelin disiplinën fiskale, jo thjesht lënë në dëshirën dhe vullnetin e tyre siç ishte me kriteret e Maastrichtit ose paktin evropian të stabilitetit, edhe nga vetë Gjermania, vendosja e këtyre sanksioneve në mënyrë automatike deri në 1% prodhimit brendshëm bruto për çdo vend, gjykohet që do jetë një nga masat më ekstreme që nuk do lejojë shkelje të gjithë këtyre elementeve buxhetor dhe fiskal të këtyre vendeve. Dhe natyrisht nëse arrihet një qëndrueshmëri e tillë, dalja nga kjo situatë duket më e mundshme dhe më e shpejt pa kërkuar domosdoshmërisht që të shkatërrohet eurozona apo të largohet euro. Edhe kjo për faktin e thjeshtë, sepse gjithë tashmë janë bërë llogarit, janë parë procedurat, qoftë një vend i veçantë nëse do largohet nga euro, kosto për të do ishte e jashtëzakonshme. Do mund të shkaktonte edhe efektin zinxhir. Së fundi guvernatori i Bankës Qendrore të Greqisë në një deklaratë shprehu qartë që nëse ne do të dilim nga euro, kjo do ishte sikur të kishin përpara portat e ferrit për Greqinë, sepse edhe po të riadoptonin monedhën dhramin, ajo do ishte zhvlerësuar 67% në raport me atë dhrami që ne kemi lënë, dhe meqense Greqia është një vend që varet shumë nga importet, natyrisht që nga karburanti, nga energjia, do kishte një shtrëngtim të jashtëzakonshëm. Nga ana tjetër, gjithë avantazhet që ka pasur gjatë 10 viteve të qenit vendi i Eurozonës do anulloheshin, do bëheshin zero për të filluar një situatë shumë më të paqartë. Dhe natyrisht i humburi i madh i këtij rikthimi është konsumatori dhe biznesi, fuqia blerëse e cilit, siç ka treguar eksperienca në raste të tjera të zhvlerësimit të monedhave nacionale, do ishte ulur shumë, çka do krijonte një situatë ndoshta 10 apo 20 vjeçare të një varfërimi relativ apo absolut
jemi në kushtet e një situate paradoksale, pavarësisht se pikërisht tu kërkohet zgjidhja. Jemi në krizën e borxheve sovrane, borxhe që ngjajnë se skemës famshme të Ponçit që kanë prodhuar borxh her pas here, shifrat e borxhit që duhet shlyhet vetëm 3 mujorin e parë të 2012-s janë stratosferike, dhe nga ana tjetër kërkohet që të tejkalohet kjo gjë me masa shtrënguese, me kursime, me rregulla fiskale shumë të forta, me sanksione. A nuk e rrezikon vërtet seriozisht recesionin pikërisht për këtë arsye Europa? Kjo është dhe ajo mënyra drastike që duhet zgjidhë Bashkimi Evropian, por dhe përgjithsisht teoria ekonomike sot është një nga debatet më të mëdha që zhvillohen. Deri ku duhet shkuar me masa drastike për reduktimin e borxhit, për shlyerjen e tij sa më shpejt dhe për kontrollin e gjithë parametrave makroekonomik, dhe nga ana tjetër sa këto e pengojnë një ekonomi që të ketë një rritje ekonomike të qëndrueshme dhe mos bjerë në recesion. Dhe pikërisht në mënyrë paksa humoristike, gazeta Le Monde kishte një kartolina për europianët për vitin 2012, ishte me shprehjen inshallah amerikanët e kanë gabim. Inshallah amerikanët e kanë gabim ishte për faktin që nga ana tjetër e Atlantikut vinë sinjale që nuk janë dakord me këtë politikë super shtrënguese dhe rigoroze të Bashkimit Evropian, sepse ata i tremben që kjo mund ta çojë Europën, siç tashmë duket që shumë vende të saj po shkojnë në një drejtim recesionist. Natyrisht nuk do bjerë në depresion, por dhe recesioni është elementi më negativ nëse ti do të vazhdosh një ekonomi të qëndrueshme mbasi të shlyesh borxhet. Pra, është një rreth vicioz që diku duhet të ndërpritet dhe me sa duket, sa të kalojnë këto rastet emergjente dhe shumë kritike, siç është rasti grek, siç është rasti italian, deri diku rasti spanjoll dhe portugez, Europa përsëri do fillojë të mendojë po aq sa po mendon për shlyerjen e borxheve dhe për rritjen ekonomike dhe vendimet e fundit të Bankës Qendrore Europiane për të dhënë likuiditet dhe për të furnizuar bankat, qoftë bankat e investimeve, qoftë bankat tregtare me një shumë mbi 450 miliard euro në formën e rikapitalizimit tyre ose furnizimit tyre me likuiditet. Në fundit është një veprim i jashtëzakonshëm për një situatë jashtëzakonshme, por që tregon dhe një ndryshim në tendencën. Deri tani filozofia e Bankës Qendrore Europiane, kur presidenti i saj ishte Jean-Claude Trichet, ishte një filozofi deri diku, do thoya, konservatore, që objektiv kryesor kishte vetëm kontrollin e inflacionit dhe stabilitetin e çmimeve në zonën euro, duke mos pranuar asnjë lloj lëshimi në këtë pikë. Nëse duket me ardhjën e Mario Draghit në krye të saj, po dhe situatën që krijohet dhe Banka Qendrore Europiane po jep disa sinjale që do jetë shumë më fleksibël në drejtim të gjithë atyre faktorëve që nxisin rritjen ekonomike. Dhe për likuiditetit. Dhe pikërisht likuiditetin. Pra, recesioni në një mënyrë ose në një tjetër mund të jetë një ndër parashikimet më të sigurta për 2012-ën për Europën, por ky recesion më shumë në funksion të gjetjes së zgjidhjes se sa si reflektues i përkesimit situatës. Europa nuk ka një, nëse mund ta quajmë recesion strukturor, që vjen nga faktorët bazë të mos funksionimit ose të mos eficiencës ekonomisë apo produkteve të saj. Në farë mënyrë është një recesion konjunkturor, prandaj dhe mendohet që do jetë i shkurtër, që vjen pikërisht nga prishja ose nga dizekuilibrat kryesisht monetare dhe financiare dhe gjithë to masa drakoniane që kanë të bëjnë me vendosjen në kontroll të financave publike dhe shlyerjen e borxheve sovrane. Dhe për një arsye tjetër, që është fundamentale, sepse Europa ka nevojë të rifinancohet në shumë prej disa mijëra miliarda eurosh për vitin 2012, që të vazhdojë funksionimi normal të ekonomisë saj. Natyrisht këto shuma do t'i kërkojë në tregjet financiare, në tregjet bankare apo në tregjet monetare dhe duhet ngjallë gjithë besimin që kërkohet. Ky është problem, besimi është. Investuesit potencial në mënyrë që t'i marrin këtë sasi eurosh, por ta marrin me përqindje interesi të arsyeshme dhe jo me përqindje interesi të larta që reflektojnë një shkallë të lartë të rrezikut. Italia del dot. Këtë duhet kërkojë besimin, nuk po shet dot obligacionet e saj shtetërore për shkak të besimit të rrënuar të tjerëve, Italia, Spanja. Edhe mesazhi që erdhi nga zëvendësimi të paktën në dy ekonomitë më problematike të BE-s, në Greqi dhe në Itali, me dy qeveri teknike, në krye të cilave janë dy nga ekspertët më të mirë të financave apo të bankave, qoftë në Greqi, qoftë në Itali, ishte pikërisht për faktin për dhënë këtë mesazh. Politika e cila mban përgjegjësi më të mëdha përballë publikut, përballë zgjedhjeve, për premtimet që ka bërë, utëroi duke ia lënë vendin dy teknicianëve, të cilët janë të ftohtë në vendimarrjen e tyre dhe bëjnë thjesht formulën teknike të daljes nga kriza. Natyrisht këtu ka disa element, një lloj eksperimentimi që po bëhet se kush është metoda më e përshtatshme për të dalë, por gjithsesi mesazhet që vijnë, pavarësisht revoltave të sindikatave dhe gjithë problemeve që ka, të paktën Italia duket më e qetë dhe ka pranuar më ftohtë reformën Monti, dhe gjitha këto janë një garanci
që mund dali më shpejt. Megjithatë, fakti që Italia ka një nivel borxhi 120% prodhimit saj të brendshëm bruto dhe nevojat për rifinancim të saj janë më të mëdha, edhe Fondi Evropian i Stabilitetit Financiar apo dhe ndërhyrjet e Bankës Qendrore Europiane nuk është se mjaftojnë nëse Italia nuk do merrte gjithë këto masa. Me sa duket, situata është më e komplikuar në Greqi, sepse është më ndërthurur me probleme të forta sociale në këtë vend. Shifrat e fundit publikuara nga një gazetë greke flisnin për 30% popullsisë që tashmë është nivelin e varfërisë relative apo absolute, çka është një rast nga më të panjohurit, deri tani të patëm për një vend të Bashkimit Evropian. Dhe me një thepisje kaq drastike. Kaq drastike, gjë që ka edhe po shikosh presionet janë të dyanshme, edhe Brukseli apo FMN-ja i bëjnë presion Greqisë duke ja shtyr deri në fund të marsit pagesën e kosteve për borxhin, pra duhet të garantohen se sa qeveria greke është e aftë që ta marrë ato masa që duhet marrë. Nga ana tjetër dhe vetë qeveria greke bën një lloj presioni duke thënë që nëse nuk e zgjidhim këtë problem deri në mars, ja se çfarë fature sociale do të kishim. Dhe Greqia e ka më potencial falimentimin. Madje nuk shmanget në mënyrë të përditshme kjo gjë. Greqia dhe Italia, dy vende shumë afër nesh, partnerët tanë tregtar, ku kemi numrin më të madh të migrantëve, automatikisht kjo sjell një shqetësim shumë të madh edhe në Shqipëri. Ende nuk e kemi ndjer pasojat e krizës, ashtu siç e kanë ndjer vendet e tjera, por jemi në perimetrin e saj. Nuk mund të shmangemi, jo vetëm që jemi në një lloj sanduiçi midis dy vendeve më problematike, por sado e pa hapur që tjetë ekonomia shqiptare, sado e vogël, gjithsesi është shumë e ndikueshme nga që ndodh përreth saj, qoftë nga ndikimet që vijnë nga remitancat, qoftë dhe gjithë ato mira ndikimet vogla që vijnë nga tregtia, nga biznesi, nga investimet direkte apo nga tregues të tjerë. Pra duam apo s'duam, shkalla jonë e ekspozimit karshi kësaj situate të ekonomisë ndërkombëtare, veçanërisht të ekonomisë europiane, eurozonës dhe vendeve tona, mendoj që presioni për 2012 do vijë gjithnjë më tepër në Sa rrezik ka nga këto pasiguri të jashtme ekonomia shqiptare në 2012, krahasuar me 2011? Mendoj që rreziqet vijnë duke u shtuar, jo vetëm për ekonominë shqiptare, por po të lexosh dhe analizat që bëhen për ekonomitë e vendeve të Evropës juglindore, për ato të mesdheut verior, pra të gjithë periferia që lidhet me Bashkimin Evropian ose me eurozonën, me siguri që do të ndjej shumë të madh presionin në 2012 se sa në 2011. Dhe kjo për faktin që vetë europianët janë nën presion dhe natyrisht kur qendrat apo metropolet financiare ekonomike janë një presion shumë të madh, efektet vinë më me vonesë, po vinë akoma dhe më të forta në vendet periferike të këtyre makrozonave ekonomike, nëse do t'i quanim kështu. Kështu që unë mendoj që ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm për ndjekur jo më si makro tendenca se çfarë po ndodh apo evente të rëndësishme të këtyre samiteve apo vendimeve, por mbi të gjitha jemi shumë të vëmendshëm se çfarë ndodh në detaje. Kush mund të jenë luhatjet e mundshme të euros në raport me dollarin apo ndikimin në monedhën tonë, kush mund të jenë ecuria e kërkesës brendshme apo e kërkesës jashtme në vendet e Bashkimit Evropian, lidhjet apo ndërthurjet që ka sado modest biznesi jonë me bizneset e këtyre vendeve, sjelljen e emigrantëve dhe mbi të gjitha sjelljen e konsumatorit, bizneseve dhe qytetarit shqiptar, i cili natyrisht duke qenë një qenie racionale, influencohet nga gjithë këto lajme, nga gjithë këto ndikime, dhe kjo mund të ndikojë në marrjen e vendimeve. Po ti referohemi shifrave të paktën të muajve të fundit, duket që në atë reduktim të kërkesës brendshme që ne e konstatojmë dhe evidentojmë tashmë në realitetin ekonomik shqiptar, në atë funksionim nën kapacitete normale të mjaftë për bizneseve, apo në një ulje të numrit blerjeve, natyrisht ndikon dhe efekti psikologjik, sepse njerëzit janë shumë ngarkuar dhe peshojnë gjithë këto lajme shpeshherë negative. Dhe kursimi në këtë rast është reagimi tipik prandaj dhe përfitoj nga ky rast për të thënë që ne bëjmë shpesh analiza dhe natyrisht që duhen thënë gjitha gjërat, por gjithsesi ekonomia ka nevojë për optimizëm, ka nevojë për besim, sepse optimizmi dhe besimi, kur bën vlerësimin e një ekonomie, përkthehet pastaj në vendimet për investime, për konsum të gjitha aktorët e një ekonomie. Nëse ata topiten nga situata të tilla, efekti negativ mund të dyfishohet. Por ka nevojë dhe për realizëm në këtë rast. Dëgjuam guvernatorin Fullani përpara 2 ditësh teksa u ekspozua dhe politika monetare për vitin 2012-2014, prioritetet kryesore stabiliteti i çmimeve dhe kursi i lirë i këmbimit, por e tha të qartë që ka ende paqartësi për disa prej treguesve të rëndësishëm makroekonomik, të cilët do të ndihmonin dhe në parashikime. Dhe po i referohem
nyjes gordiane rritjes ekonomike. Ne e mbyllëm vitin me 3.9%, deklaroi Ministri Financave Bode, mirë po Instati, pak ditë më parë, tregoi që në tremujorin e dytë të 2011-s ka një rënje me 1.7%. Sa rrezikon kjo realizimin e buxhetit për 2012-ën dhe a mund të presim vërtet një rritje ekonomike 3.9% të 2011-s? Mendoj që ne kemi një problem serioz me shifrat në Shqipëri dhe mënyrën se sidomos kur publikohen këto shifra. Jemi në janar të vitit 2012 dhe kemi vetëm pak ditë që është publikuar shifra e rritjes ekonomike për tremujorin e dytë të vitit 2011. Ndërkohë që do të kishim tremujorin e tretë. Dhe kjo e publikuar të paktën me 3-4 muaj vonesë. Dhe natyrisht, kur do të bësh parashikime të tilla dhe ke shifrat e 9 muajve apo 10 muajve përpara, vlerësimet mund të jenë të gabuara dhe detyrohesh që ti referohesh treguesve të ndërmjetëm ose treguesve indirekt, si në rastin konkret mund të jetë ecuria e biznesit ose shifra e afarizmit që quhet apo tregues tjetër indirekt, po që gjithsesi dhe për cilësinë që kanë statistikat tona, korrelacioni për të qenë afër saksisë është akoma larg. Në këtë sens, mendoj që ne duhet urgjentisht të bëjmë një rishikim në gjithë sistemit tonë statistikor, në mënyrë që jo vetëm të kemi shifrat sakta, po të kemi të shpejta dhe të plota, sepse informacioni që na vjen nëpërmjet këtyre shifrave është elementi bazë i vendimarrjes. Na ndodhin shpesh shumë raste që vendimet të rëndësishme apo deklarata të rëndësishme të krerëve të institucioneve në Shqipëri apo dhe të politikës mbështeten ose në informacion të vjetruar ose në informacion jo të plotë. Ose në një optimizëm që shpeshherë ka dhe ndikimin e tij natyrës elektorale. Qoftë optimizëm, qoftë pesimizëm elektoral, ne jemi ndeshur me të dy ekstremet që e përdorin mungesën dhe sasinë e shifrave që duhet për qëllime ndoshta populiste ose elektorale. Kështu që në këtë sens, sa më shpejt që këto shifra dalin, aq më tepër që i vetmi institucion që prodhon shifrën e rritjes ekonomike është Instati, dhe të gjithë janë të varur nga Instati, dhe nga ana tjetër shifra e rritjes ekonomike është ajo që matematik mund quhet emëruesi përbashkët, pra në varësi me të ri llogaritën dhe ri dalin gjithë shifrat e tjera, mjafton që kjo shifër të ndryshojë me 1% dhe gjithë shifrat e tjera ndryshojnë në përqindje të konsiderueshme. Për këtë arsye, kërkohet që qoftë Instati të mbështetet maksimalisht dhe të modernizohet për të qenë më efikas, më eficient dhe më i shpejt në nxjerrjen e rezultateve, dhe nga ana tjetër të krijohet ajo klimë e dur besimit e shifrat, sepse jemi ndoshta ndër vendet e rralla po të flasim për grupin e vendeve të zhvilluara ose në zhvillim, që i vazhdojmë të vëmë dyshim shifrat e një institucioni zyrtar, sepse shpeshherë ose themi që janë gabuara, ose stregojnë vërtetën, ose janë manipuluara, dhe natyrisht në vendimarrjen ekonomike, në vlerësimet dhe gjykimet që i bëhet ekonomisë, është gjëja më e keqe që mund ndodhi kur nuk ka besimin e dur të shifrat që shprehin thelbin e kësaj ekonomie ose këtyre financave që ti do të komentosh. Kjo mendoj që shpjegon shpeshherë dhe një lloj kakofonie ose një lloj diferencë ndukjet pa justifikueshme të deklaratave, qoftë me distancë të shkurtër kohe, që bëhen për shëndetjen apo për gjendjen e ekonomisë apo financave shqiptare. Që është lidhur drejt për drejt me xhepin e shqiptarëve. Zoti Civici, u zhvillua në Paris seminari dyditor nën kujdesin e presidentit Nicolas Sarkozy për botën e re të 2012-s, nevoja e gjetjes modeleve të reja ekonomike duke konsideruar të zauruar aktualet. Ky diskutim vlen shumë edhe për Shqipërinë. Pavarësisht se modeli që kishim deri tani, lirisë ekonomike, i privatizimit shpejt, i liberalizimit, i taksave të ulta, e dha produktin e tij, por sa i vlefshëm mund të jetë ai për të ardhmen. Dhe ku Shqipëria duhet mëtojë në një studim për një model të ri ekonomik? Unë mendoj që këtu duhen parë dy elementë të rëndësishëm. Natyrisht që diskutimet për modelin e ri ose burimet e reja të rritjes në shkallë ndërkombëtare janë në kulmin e tyre, sepse gjithë po e kuptojnë që gjithmonë kur dilet nga një krizë e madhe nuk dilet me instrumentat ose me metodat e vjetra. Konsiderohen shtëruara. Po kërkohen faktorë të rinj. Dhe natyrisht në këtë vorbull diskutimesh edhe Shqipëria, ndoshta me një vend shumë modest, po mendoj që ka çfarë thot. Ka çfarë thot për faktin sepse po të shikosh paketat që i kërkohet sot që zbatoj qoftë Greqia, qoftë Italia, qoftë Spanja, qoftë Portugalia, Irlanda apo edhe vendet tjera më të rëndësishme, në thelbin e tyre kanë disa elemente të tillë si thellimi i privatizimeve. Tashmë dihet që paketa kryesore e propozuar Greqisë ishte thellimi i privatizimeve, reduktim i rolit shtetëror, pra një qeveri e vogël me kompetenca të vogla dhe pak prezente në treg. Ulje shpenzimesh? Ulje shpenzimesh, rritje investimesh, krijimin e një klime biznesi për thithjen e investimeve të huaja, pavarësi e bankave qendrore dhe përgjithsisht mos ndërhyrje në tregjet qoftë ekonomike, qoftë financiare ose qoftë monetare.
Nga ky kundërshtrim, edhe në ndikimin e marrëveshjeve që ne kemi pasur me Fondin Monetar Ndërkombëtar për një periudhë shumë të gjatë, po dhe për reformat që janë ndërmarrë vitet fundit, duket sikur ne jemi në të njëjtën linjë me këto rekomandime. Dhe pikërisht mendoj që vlerësimi që u bë dhe në këtë konferencë duhet parë pikërisht në këtë sens që ajo që po rekomandohet sot si kuadri kryesor i reformave që duhen bërë, në një farë mënyrë Shqipëria direkt ose indirekt është në rrugën e zbatimit të tyre. Se sa efektive janë dhe në çfarë niveli ato e kanë dhënë efektin e dur, kjo ngelet për tu vlerësuar dhe për tu parë, por gjithsesi mendoj që ne kemi bërë disa hapa pozitiv për sa i përket këtyre reformave. Ajo që duhet mendojmë për modelin më shumë se sa për modelin, se në fakt ky është modeli është kush do jenë sektorët të cilët duhet të garantojnë të rritje ekonomike. Po të shikojmë shifrat e fundit të Instatit, kishte një përmbysje të një lloji mentaliteti dhe koncepti që ne kemi sot. Degët bazë të ekonomisë, ato që kanë qenë deri tani lokomotivat e rritjes ekonomike, ndërtimi, industria, shërbimet, deri diku tregtia dhe turizmi, në fakt kishin pasur tregues më negativ në krahasim jo vetëm me 3 muajorën e parë, por edhe me vitin 2010. Çka tregon që ne mund të kemi arritur në një pikë të ezaurimit të kontributit që sektorët veçantë që kanë qenë lokomotivat e ekonomisë shqiptare kanë dhënë deri tani dhe duhet urgjentisht të kërkojmë se kush do jenë burimet e reja të rritjes ekonomike. Hedhja e idesë për energjetikën, një ide që hodhi kryeministri edhe 2 vjet më parë për një superfuqi energjetike u konsiderua një shprehje me një euforizëm të jashtëzakonshëm, por që realisht edhe për potencialet që ka Shqipëria, por edhe në gjetjen e modeleve të reja si e shihni si? Unë mendoj që energjia është një nga çelësat e domosdoshëm që garanton rritjen ekonomike, dhe kjo për 2 arsye. Së pari, po të shikosh konsumin energjetik që kemi në Shqipëri, në raport që dhe me vendet fqinja ose edhe me vendet tjera të përafërta, ne akoma jemi në nivele shumë të ulta konsumi. Nga ana tjetër, rritja jonë ekonomike, e cila natyrisht mas kalimit kësaj periudhe krize, sidomos mas vitit 2013-2014 në vazhdim do rihym në rritje ekonomike normale në shifrat 4, 5, 6, ndoshta dhe 7%, do kërkoj një dyfishim të konsumit të energjisë elektrike, jo vetëm nga familjet apo nga konsumatorët e veçantë, por në radhë kryesore nga biznesi dhe nga gjithë sektorët prodhues. Në këto kushte ne kemi nevojë urgjente për një strategji që do na garantonte këtë rritje të prodhimit të energjisë elektrike dhe disponibilitetit të saj në vend. Natyrisht edhe mund ta blesh se tregjet janë të hapura, por kjo do ishte një barë e rëndë për buxhetin dhe një kosto për nivelin e kompetitivitetit të prodhimeve shqiptare. Kështu që nga ky këndvështrim, çdo lloj investimi dhe vendosja e energjisë realisht si prioritet edhe kontribuesi në rritjen ekonomike të vendit është veç se pozitive. E rëndësishme është që ne të kalojmë vazhdimisht nga fjalët e veprat, pra kur themi prioritet, të jetë prioritet jo vetëm si angazhim politik, por të jetë prioritet në gjithë legjislacionin për të favorizuar investimet, siç ishte shumë pozitive lajmi që ju sapo dhat për një kompani e cila do investojë $200 milion në Shkodër, dhe nga ana tjetër të jetë prioritet dhe në gjithë masat që do merren për zhvillimin ekonomik e social të Shqipërisë, pra të reflektohet në strategjinë e zhvillimit dhe integrimit që ka vendi. Dhe së dyti, nga gjithë parashikimet që janë bërë deri në vitin 2030 për rajonin e Ballkanit, mendohet që rajoni i Ballkanit do vuaj mungesën e disponibilitetit të energjisë elektrike me gjithë burimet të cilat konsiderohen të kufizuara në raport me vendet e tjera. Pikërisht për këto 2 arsye, nëse ne vendosim si prioritet energjinë, mendoj që kjo është një nga drejtimet thelbësore strategjike që ne duhet ndjekim. Natyrisht, ajo që sot po e thonë gjithë dhe po e thonë me shumë forcë, është konvertimi ose orientimi nga inovacionet, nga shkollimi dhe nga edukimi sa më cilësor, sepse në fundit do jetë materia gri në një farë mënyrë ose idet ato që do prodhojnë. Gjithnjë më shumë me ashtu quajtura ekonomia jo materiale ose ekonomia e mendjes ose shitja e ides po zëvendëson të ardhurat që deri tani kanë qenë tradicionale si të ardhura nga produktet caktuara. Edhe ne mendoj që sa më shpejt duhet të hymë dhe të hymë me një intensitet të lartë në këtë tendencë, në mënyrë që jo vetëm ndjekim ritmin dhe hapin e kohës, por dhe të mbushim një boshllëk dhe të krijojmë një garanci më shumë për ekonominë shqiptare. Profesor, unë doja t'ju falenderoja për bisedën që zhvilluam edhe në formën e një prognoze lidhur me pritshmëritë për 2012, ku për fat keq varësia që do të ketë se vjet Shqipëria nga pasiguritë dhe nga rreziqet e jashtme është më e madhe dhe këtu vështirësohet edhe parashikimin në fund të ditës.
Uroj që t'jemi në këtë studio për të komentuar zhvillime sa më pozitive këtë vit dhe të shpresojmë një bashkëpunim paq të mirë sa kemi patur vitin e kaluar së bashku. Natyrisht me shumë kënaqësi, meqense e nisëm me parashikime paksa të zymta, baza karasimit është shumë e ulët, kështu që çdo lloj suksesi pranoj dhe lloj eufori. Po natyrisht. Ndërkohë që ju uroj natyrisht edhe për rizgjedhjen si anëtar i Këshillit Mbikëqyrës Bankës së Shqipërisë, një bankë e cila do të jenë syt për gjatë gjithë vitit 2012. Nderuar teleshikues, me anëtarin e Këshillit Mbikëqyrës Bankës së Shqipërisë, drejtorin e Shkollës Doktorale të Universitetit Evropian të Tiranës, ekspertin e ekonomisë dhe financave zotin Adrian Civici, bëm një prognozë të zhvillimeve ekonomike për vitin 2012 në Eurozonë dhe në Shqipëri. Dhe për të mbetur tek kjo temë, tek angazhimet e jashtëzakonshme që kanë ndërmarrë tashmë liderët kryesorë europian, e diell ka qenë edhe vizita që Mario Monti ka zhvilluar në Paris në takimin me Nicola Sarkozyn në përpjekje për dhënë një mesazh optimizmi në gjetjen e zgjidhjes për kapërcimin e krizës së borxheve sovrane. Ndikim se cili ka qenë mesazhi që Mario Monti dhe Nicola Sarkozy kanë dhënë pas këtij takimi. Italia, Gjermania dhe Franca do të ecin së bashku për të eliminuar të gjitha dyshimet që karakterizojnë eurozonën. Do të vijojmë në mënyrë intensive këtë bashkëpunim konstruktiv, ka thënë kryeministri italian Mario Monti, pas takimit me kryeministrin dhe presidentin francez Fillon e Sarkozy. Rreziku kryesor i kësaj krize është lindja dhe zhvillimi i një keqkuptimi të thellë mes vendeve anëtare të BE-s, si dhe rikthimi i paragjykimeve mes jugut dhe veriut të Europës, mes shteteve të reja dhe të vjetra. Mario Monti ka folur edhe për vështirësitë ekonomike që po has kontinenti i vjetër. Kriza e borxheve ka evidentuar dobësinë e Europës, që ekuilibri krijuar në eurozonë në termat financave publike nuk është vetëm problemi i eurozonës, shpreh Monti. Edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe dhe Japonia kanë borxhe publike të theksuara. Por dallimi është, ka thënë ai, se Bashkimi Evropian ka ekuilibra të brendshëm. Për kryeministrin italian, euro nuk është një element në ndarje mes vendeve. Duhet të shmangim atë çka lindi për të bashkuar europianët që të kthehet në një faktor ndarjesh dhe nëse nuk parandalojmë krizën në eurozonë, ekziston rreziku i ndarjes, ka thënë kreu i ekzekutivit italian. Pas një dreke pune me kryeministrin e Francës François Fillon, Mario Monti është takuar edhe me presidentin Nicola Sarkozy, ku më pas ka ndalë edhe në një konferencë për shtyr. Je lui ai dit également la confiance qu'il inspirait. Mbi Bashkimin Evropian ekziston një identitet perfekt i pikpamjeve. Besojmë në euron dhe Europën dhe është domosdoshme që çdo kush nga ne të marrë vendimin e duhur. Siamo trovati profondamente d'accordo. Jemi dakord mbi faktin se në një fazë kaq delikate për Bashkimin Evropian dhe Eurozonën, është thelbësore që çdo vend anëtar të kryejë deri në fund atë që duhet për të konsoliduar bilancet dhe reformat. Të dy liderët kanë shprehur solidaritetin e fortë që ekziston mes Francës, Italisë, por edhe Gjermanisë. Të dy liderët kanë fiksuar takimin e radhës në Romë 20 janar, ku do të jetë e pranishme dhe kancelarja gjermane Angela Merkel. Një takim trilateral i cili do të fokusohet mbi çështjet ekonomike dhe do të përgatisë terrenin për samitin e radhës e Eurogrupit në Bruksel më 23 janar dhe Këshillit Evropian më 30 janar. Pavarësisht përpjekjeve, pyetja $1 milion, a do të mundet euro